Vollschip-Show! Applaus! Applaus! Ganze Stadion! Ganze Hall! Danke, Jonas! Mirëmbra me ju përshëndesim nga show Full ship. Guten Abend miteinander. Mirëmbra gjithëve. Anëmban ku do të jeni edhe këtë javë, siç do javë tjetër. Plot adrenalinë, plot të mbushur me energji nga shtëpia më e madhe më e bukur e diasporës me duart rokitje pafund. Thuti i kemi 500 veta në studio. Më shumë se 500 veta. Sonde, bëni gati për një super emision, një super intervistë edhe në Një super mysafire që i kemi në Fallship Show që rrinë gjithmonë lartë. Kur themi lartë, s'po përmendim më shumë, vedhëm lartë rrinë. Rezikojnë shumë. Aventura. Ku unë e kom fobi lartësino, vla. Unë e kom frikë, unë në aeroplan kom frikë, këto ku hypin, zoti hajre boftë. Unë realisht janë shumë guximtare. I shof disa femra, disa njerëz në përgjithësi se hedhën edhe prej këtyre, marrash prej... Urave prej aeroplaneve të veç, janë këto që dalin, gjuhen me parashuta, me gjona. A kisha mujtë? Jo, asjerë. Jo. Se di, realisht nuk mundëm, asjerë, kam shumë fobi lartësinë. E kështu e Alpeve, a shkon ka jerë? Dalë në Maltë. Në Maltë? Ha. Në Bjeshkë. Në Maltë. Në Bjeshkë. A delë në Bjeshkë ka jerë? Dalë në Bjeshkë. Amo, në Alpe... Apo nuk shkon prej frikës. Në male fushore. Po të edhe, në male fushore, ta mamë. Më shëtit. Dalë, në herë për grillë, me shku me bo në i grilla në i gjohë që shtu, po për ndryshe, si që kanë guximin këto dy femra që do iftojmë pastaj, në Fallship Show, dy vajza realisht shumë të komentuara dhe shumë të shkruara, me po ashtu, vlo, që kam bashku në këtë vend, me edit ju, një 15 kg gazeta e kom këtë vend, qërë, 15 kg gazeta, prej tjerë, që luçka, që veç kërë luçke në parë, që luçka shtu e para, një luç këtu, që kërë luçka tjetër këtu, që ku jonë dy luçka këtu, që ku i ke dy luçka këtu, ja, plot. Apeshe, shikojnë këtu të ashe, dy luçka tjera këtu, pra përsëri, gjitha këtu janë gazeta zvizrane, edhe media të shkruara zvizrane, që janë plot, ja, që luçka tjera pra këtu, shiko. Shumë gazeta dhe media të Zvizrës kanë shkruajtur për këto dy vajza, që janë vërtet të talentuara sa i përket alpinizmit, pra. Një shqiptare e një zvicrane. Këtë deshe me tregu që janë njëra shqiptare e tjetra zvicrane, por kur unjohen këtë dyja, si u bon shoqe këtë dyja, dhe si shëtisin bashkë këtë dyja, dhe ku kanë marë pjesë në alpinizm këtë dyja, qëfar synimesh kanë këtë dyja, kush është destinacioni i radhës i këtyre dyjave, do të marim vesh pastaj. Po, mas pari duhet me falenderu sponsorve, si gjdo jaf, pas sponsor nuk ka emision. Vazhdojmë me sponsorën e parë. Faleminderit shumë Dakon Investment. Das Unternehmen Dakon Investment baut den prestigeträchtigen Geschäfts- und Wohnkomplex die beiden Hochhäuser Bazzi Towers im Zentrum der Stadt Ferizaj. Die Wohnungen in den Bazzi Towers sind die richtige Wahl und der richtige Ort für alle, die ein modernes und familiäres Leben führen möchten. Faleminderit shumë Dakon Investment. Ju kam thonë dhe nuk e përsëriti më. Ta dini. Marë. Deri javën tjetër nuk e përsëriti më. Ju kam thonë dhe po ju them edhe sonte. Nxjerrni telefonin. Futuni në website, shkruani Dakon Investment, ja ku keni, Bazzi Towers në mes Ferizaj, dy kullat më të sigurta, më të mira, më me standarte, më të investuara, në vendin më të mirë, dhe me çmimet të mira, ku juftoj të gjithë shqiptarve, anë mban diasporës Ferizaj Live, që të bojnë pjesë e këtyre dy ndërtesave, për të patur një të ardhme shumë të mirë të sigurt dhe për të ndjerë shumë rahat, në këtë investim nga Bazzi Towers në mes të Ferizajt. Unë po anëzirë vizitkartën me numër telefoni, ju mereni, kontaktojni, bleni dyqanin, banesën tuaj në Bazzi Towers, Dakon Investment. Faleminderit që jemi Fallship Show. Faleminderit zum Komplexi Anesi. Der Baukomplex Anesi befindet sich im schönen Dorf Makresh in der Gemeinde Artana bei Gjilan auf über 1000 Meter über Meer. Die insgesamt 50 Häuser mit modernster Infrastruktur bieten den Bewohnern wunderschöne Natur. Faleminderit zum Komplexi Anesi. Me gjithë zemër e bëjmë reklamën në Kompleks Anesi, edhe ju ftoj të gjithë shqiptarë vanë në banë që ta blejmë vilën në Kompleks Anesi në Makresh të Gjilanit, në vilë me tokë, me pishinë,
me 170 metra katëror. Marash investimi i madh. Investimi i madh me standard zvicër vëlla. Mm. Sepse Valon Ramushi ka jetuar në Zvicër. Ka marrë më të mirën e kësaj Zvicre dhe ka ndërtuar në kompleks anesin në Gjilan Makresh. I kom pa fotografitë edhe videot edhe natyra ku ka më mirë. Sa atje. Nëse doni më pa dhe ju futuni pak në Instagram kompleksi anesi dhe shikojeni se çfarë bëhet. Faleminderit shumë kompleksi anesi që më neve. Faleminderit shumë Berisha Group Park Residence. Das renommierte Bauunternehmen Berisha Group hat sich auf Wohnanlagen mit ausgiebigen Grünflächen spezialisiert. Sie bieten ein ideales Gleichgewicht zwischen modernem Wohnen in der Stadt und in der Natur. Faleminderit shumë Berisha Group. Elena do me bleni banesën Berisha Group. E kam vendos. E ke vendos me bleni. Po, po, po. Eh? Po. Elena, so dhoma e ke zgjidh? Tash një tri dhoma gjumit. Tri dhoma gjumit? Po, një salon të maldë. Salon po, të maldë? Hapsiren e du lartë. Po, me pamjen nga... E dhoni kam fobi lartësit, po këto pamjet e bukrat, më thanë, ja vlenë. Ja vlenë. Ama seriozisht, mrekulli, shumë e bukur. Si. Bukur shumë, atëherë juftojmë të gjithve që të bëhemi pjesë Park Residence Berisha Group në Prishtinën e Re me pamjen nga qyteti Prishtinës, me lindje dhe perëndim të diellit, kështu që mos ngroni për të blerë banesën tuaj, dyqanin, afaristo, gjithçka në këtë vend të mrekullueshëm. Edhe rruga ju bjen me katër kursi aty. Domethënë keni gjithçka perfekt në këtë zonë. Ja ku keni një qytet të tërë. Një qytet i tërë është në Berisha Group Park Residence. Faleminderit shumë investitor zoti Naim Berisha. Pa pa. Ozone Hair Clinic, die Experten für Haartransplantationen in Pristina und in Shkup. Faleminderit shumë, Ozone. Faleminderit shumë, Ozone Hair Clinic. Elena, që bëjnë edhe për femra trajtime në Ozone? Po, më ke të regu, dhe më thani disa herë edhe femra në Ozone që shkojnë bëjnë trajtime edhe të... Po, të rranjës, të vetëve, dhe të flokëve, dhe gjëra. Sepse ka shumë që kanë edhe probleme, mungesë vitamina, që kështu e shumë, po. Realisht më erdhi interesant kur i pash. Kam menduar që vetëm në meshkujt kemi probleme të tilla, po jo kishte. Mendoj që ja vlen shumë, seriozisht, do të thënë, edhe te djemt, edhe te vajzat që kanë këto, sepse mungesa e flokut jep shumë mungesëve të besimit. Definitiv. Po, sa mendoj me gjujti femën, si e shoh që s'kam flokë, për shkak që e poja, që s'kam, thoshë. E kena një shpreje që thojnë gjysma bukurisë është floku të femrat, po edhe të meshkujt, sepse ata që i mbjellin flok, duket sikur 10 vjet më të ri bahen, seriozisht. More, përveç se keni bërë se vap me gjithë qerosat, qelat gjithandej dhe kudo që janë, ju keni bërë një punë të mirë, kështu që mos e ndroni Ozone Hair Clinic për gjithë njerëzit anë mban botës në Prishtinë me mjekët më të mirë që të ardhur nga Turqia në mes Prishtinës, ju duam shumë Ozone. Papa. Çfarë më nis? I kemi do video më duket edhe do fotografi po. Që na kanë dhënë. Na është shkon interesant vetëm mi kallzu një herë këtë video. Mi kallzu te lëshikuzës. Mëre, i kliebe desh shumë. Të dua, bro. Ha? I fort je. Bro, i kliebe desh, bro. Marashi, s'mla me harru, se realisht deshta me harru. Por, për para se mi ftu të dy vajzat në Folkship Show, të cilat rrinë vetëm në Alpe, në gjitën, kur mi kanë bo disa video tag Gentiana në Instagram, o vla, fësha, oj, Gentiana, aje mirë, o vla, në kry, aje në mëndë kres, o. Vra, të më thonë, për neve është vështirë kur i shikojmë këto video, për Gentianën është aq e thjeshtë sa sikur me shku ne për shembull me hëngrin drejt bashkëpunë. Po. Amo ti marrësh Alpet si ke shumë dëshirë, por realisht shëtitjet i ke shumë dëshirë. Po. Edhe Alpet amo nuk. Skelon vend duhet pa shëtitë atë. Shkoj më shëtit në Alpe, jo mund gjit deri në maje me rreziku. Ashtu nuk shkoj unë. Deri në maje jo. Jo. Dhe të rrojtë në maje. Ti më shëtit mi shëju pak pamjen. Ashtë dalim i madhë. Sa shtete ke vizitu dhe të shimarash? Shtete, se di, 30 në ashtë amash. 30 shtete. Elena, a keve pasion shëtitjen? Më pëlqen alë mu shumë, po. Ej! Të më thanë, ashtë bukur, po edhe kjo, kam me zi përpresmi një gjuhë lë vajzat, sepse më duke që shumë intrigu se kjo, po. Absolutisht, më duke, biles, kur t'i fësaj, du me heq pak edhe... Në shëta puna më poshtë, në unë e friken, duke. Mirë po, doktor Agrona Brashi, du t'a kemë në mision pas 2-3 javësh. Po. Bro, nuk kalon shtetë pa shëtit. Këtë botën e ka shëtit. Ku ma ka mushu WhatsAppin me fotografia, me sajnë të miqu, ka 50 fotografia,
prej se cilin shtetë që shkon, e ka një hartë në klinikën e vetë, e ka ngullë ka I gjilpon në se cilin shtetë që ka shenë, shumë interesant. A kemë dhe ishte që kishe dasht mos me ikë prej kësaj bote pa vizitu një herë? Kush? Ti. Una, cilin shtetë? Cilja ishte që kishe dasht që s'ke kena la, po të duket e largë. Unë realisht nuk e kam fortë shumë të qytë është. Më vjen keq për shocin tim të shtëpia, se ajo ka qef me shëtit, unë s'kam qef, edhe ka ngel edhe ajo pa shëtit, se unë s'kam dëshirë. Mu s'm pëlqen shumë me shëtit, me thënë drejtën. S'm bën ndonjë lloj përshtypje me vizitu qytete të tjera apo shtete të tjera. Unë kret njerëz kanë tjetër hobi, tjetër pasion. A nuk e di, a kam prej frikës aeroplanit, po m'duket. M'duket e kam prej frikës aeroplanit. Mos tash faktor. Harrova, faktori kryesor që ka frikë aeroplanit, pa shanonin tëm tjetër sa nësort. Po sonde vazhdojmë me dy vajza tash I ku do japim një mesazh shumë të mirë, një intervistë interesante. Shikojini pak videot se çfarë bojnë Gendiana, Zyba edhe Sandra Christen, ë? Christe. Sandra Christe. Sandra Gendiana Zyba. Shikojni pak videot se ku kanë hyp. E tashi, e pevo. E tashi, iftojmë pa humbur kohë të dyja vajzat në Folship Show, ekskluzive për herë parë media shqiptare, më duket, është hera parë që janë media shqiptare, edhe Sandra, edhe Gentiana, Bilis, asë njërë asë duket që është shqiptare, Sandra nuk duket që është shqiptare, definitiv, edhe Gentiana, hiq e ma hiq, edhe ma hanë, edhe Gentiana s'ka lidhje fare me shqiptarizmin në paraqitjen e saj, mbjemin e ka Zyba, unë njof njërës me mbjemin Zyba, realisht, po komplet e kundërta është Gentiana, iftojmë pa humbur kohë dhe jërë, Gentianën dhe Sandrën! Mirë se erdhe në Folship Show, në të hasë të këmë e të Folship Show. Mirë se erdhe, falim dhe. Ta shi, cila është shqiptarja këtu se marim vërë, cila është shqiptarja, të duja thënë falim dhe të vla, cila është shqiptarja, I sekund, kush është shqiptarja, kamra, e kush është shqiptarja këtu, ja qëlloni dhe apo si ja qëlloni dhe, cila është shqiptarja, cila është zvizërame? Verisht Albanerin, në verisht Shvicerin, mahtë gratë të shpejlim Sandra Christen, apo jo, Sandra, është zvitrane këtu në krahun afrmeje, kurse Gendiana Zyba është shqiptarja e jonë nga Suareka, e cila jeton dhe vepron në Zvicër, ke vite në Zvicër, Gendiana? Po, 15 vite tash. 15 vite tash. Okej, mirë se Gendiana në Folship Show, kam dëshirë që ta jepni një vetë prezentim për para se t'ja njësim intervises. Genau, bevor es losgeht, macht es vielleicht Sinn, wenn ihr ein paar Worte über euch selber sagt, eine kleine Präsentation, wer sind wir? Wir haben Google Translate, oh, er macht übersetzt für alle Millionen Zuschauer, was wir haben in ganzer Welt, Sandra. Gentiana hilft mir sicher auch ein bisschen. Natürlich, Sandra kann ja auch Albanisch. Ah! Parlamentari për tesën. Unë jam Sandra. Okej. Pi ju zëmë kanton një valde. Oh! Ashtë kantonit një valde. Okej. Bin 33 und bin Naturliebhaberin, bin Krankenschwester, arbeite auf der Chirurgie, Orthopädie. Hast du 33 Jahre, dann Natur und Schum, und dann bin ich Infirmiere. Okay, bravo. Bravo. Genau. Gentiana? Gentiana Zyba. Zum Bukir? Sams. Das ist wirklich ein Tipp, das ist ein Tipp. Zum Bukir, zum Bukir. Ich wohne bei einer Bank, Fuß in der Finanzen, aber... Të bjeshkët, jam e Sandrën. Të bjeshkët? Motën medicinale gjithëherë me vete. Oke, pra të më t'je sigur? Unë jam e sigur. Po kjo është e sigur? Se dinde. A ta kam su za natën, me abone një kësi kësojnë nëse e ka nevoj. Si sajtë, si fëllë të kemë sikër vëndë dhe I të berge sinë, vëllë të krankëshvërshtë pëshë, në këtë halëfë në notfallë. Hoffen es, ja. Ja, und wer würde dir helfen? Kusht man mit einem Mut tun, dass du dort bist? Sollte ich. Gott. Ich würde sagen, mein Sherpa. Hast du in Dims, ein Puntor in Alpen, wer Sherpa? Und das ganze Team, natürlich mit mir dann unterwegs ist. Ja, da kriegt Staff, ich kriege die Gruppe, die ich in Baschk sehe. Et Arsir, për para se t'jo pysim si lindi passioni për Alpet, për alpinizmin, kam dëshirë
Si u njohet ju dyja? Ku u njohet ju dyja? Jeni shoqet ngushta apo jeni vetëm shoqet alpeve? Bevor wir vielleicht über Details redet oder über eure Aktivitäten, über Alpinismus, wie habt ihr euch eigentlich kennengelernt? Oder? Ja, könnt ihr da mal zu den Anfängen etwas erzählen? Das ist schon eine volle Schippe, ich trage dich gerade jeder und ich gerade jeder. Ja, in Fagin, ich kann in einem Jahr bei mir Schutznis. Wenn der Korkor Kumar wärst, Sandra Buschka in Nepal, ich habe Planifikation bei mir. Aber ich bin ein Biss, ich komme dit. Alumpudumar. Also, bei Nepal ist normal, ich kann schon Kobask, in dann schon Emotionen, mir hat Xia, du kannst. Bien mal offer. Das sind Para-Expeditionen in Nepal, nur kennen wir nicht. Ich meine oft, aber ich bin normal, dass ich keine Schutznien halt einmal offert. Tschüss, Adher, da muss man, jene Schotschet Pandame. Schettis nicht jetzt wohnen Basch. Flas, wird im Nalp ab oder in Schüttet Post, jene Basch? Zu dir. Ja, der Post in Schüttet. Okay. Nepal, si ka qenë eksperienca në Nepal? Sandra, dhe si lindi pasioni për alpinizmin? Kannst du uns vielleicht etwas über deine Anfänge erzählen? Oder wie hat überhaupt so deine Leidenschaft für Alpinismus angefangen? Und dann vielleicht, wie ist es zu der Expedition in Nepal gekommen? Also ich bin eigentlich seit klein auf bin ich in den Bergen. Also ich bin von einem Bergdorf im Kanton Nidwalden, ein bisschen von der Höhe. Und dort hat eigentlich schon gestartet. Georhythmen auf Schatten mal. Aber sonst du hast gerade eine Nore. Aber just mon Präfeminis kann malen in Biesk. Also umarmen geht po Hobby. Meine ganze Familie ist sehr naturverbunden und wir sind eigentlich seit Kindheit sind wir in den Bergen gsi. Am Klettern, Wandern, gut zelten. Also kriegt die Familie gjithmonë u kanë shumë lidhje në kadash natyrën, edhe prefeminist gjithmonë janë kanë malen në bjeshkë dhe kanë bu aktivitetet të ndryshme. Ty si lindi pasioni o Gjendjana, se ne e kena rafsh atje në Kosovë. No, na, kena një bjeshkë bë kosit vogël atje. Po, është një bjeshkë atje një. Janë disa në Kosovë. Është, kanë fakt, ka disa bjeshkë jena. Jo, në fakt, doke të jam koresare në përgjësi, e du sfiden, kam qef më uthu shumë, e kështum para 8 vite, kom pas një shok që ja ka fillu në alpinisëm, edhe kom pyt, edhe unë përdu më ardhë, edhe unë përdu një herë me po, gjithë herë provajë diska të re. E kështu që peja të jere ndoket. E nga bon majën matë letë në Zvicër, Breithorn, për një ma është letë jo teknike, edhe peja të jere të. E si funksionon? Vetë si amatër, unë me dash me shku në bjeshk. A është rrezik? Ti thua ma herë ti pe poshtit për kështu që bjeshk. Po, ma shumë bukurim. Po pra, ne vujtët ndo një loj kursi, anë i gjo që mos me kene rrezikshme, do më thanë. Normal, ajo është. Unë a mundë marë pjesë, në së besoj. Normal, jo, është një proces i gjallë, përgatitja është pjesa... Ma, jo me thonë ma modhe, po është pjesë... Përgatit janë fizika, psikike? Të dyjat shkojnë bashkë, po. Breithorn, nëse nuk i tutësh lartësis, edhe... Po nëse i tutësh... Mune është nashe me gjitë me shku, ama për një me është e letë që mune është me shku me funikolar dheri lartësi shumë të nadë. Me gjitë nëse shkojnë, besoj që mune është edhe te. Ama tjerat normal që jo. Sandra, du kannst fahren, Freak Larzin? Hast du keine Höhenangst, also null? Zum Teil, manchmal merke ich schon ein bisschen. Aber, keine Herren, der Kühe rennt. Kein Freak. Aber das ist ja so ein bisschen das Interessante. Okay, passt noch eher Freak, ich habe nicht Panik oder eine Zikletatur oder Pongeles hat zum Beispiel. Hast du schon mal Angst gehabt, dass du irgendwie eine Panikreaktion hast oder Panik bekommst oder voll blockiert bist auf dem Berg? Ja, das habe ich auch schon gehabt. Ja. Ich kann dort. Ja, im Matterhorn. Das war aber meistens, weil es ein sehr brüchiger Berg ist. Ein Matterhorn? Und du hast Bierst am Anfang schon ein Weiteres. Da darfst du gar nicht zu fest überlegen, weil ich habe plötzlich das Gefühl gehabt, dass ein Teil Berg oben reinkommt, also zu rollen kommt. Und das haben wir dann schon ein bisschen Angst gemacht. Kapas Freak në Matterhorn, që mus për bjanë guri. So, është këtë guri, edhe për shkak motit edhe klima që të ndru, a i mundet me... Motha, mothyl, shumë let. A nuk ka ekspert për ti vizituar këto alpër para si me dal njësit, apo ti shka mu... Po, që të herë ki një rest riziko, pak një... Një riziko është të ullur.
realisht, e vërtet është. Po që ta jena marrë pa isë me vetë. Po që të marrë me vetë, e që janë ato? Po të janë këpucët që dilin në albje? Ma e vjetë ludëm, qëfar të... Po ma... O, zot, në arruje. E që rruje arë me kena me arën, kena zikht. Që mos po... E, po kjo... E, po këta shi kjo... Për gurin, kjo, a, aklin. Kjo është për gura, për aklin. Për aklin është kjo. Okej. Shikoni se çfar cila është kama e Sandrës apo kama jote kjo. Ë? Shikoni pak va. Se çfar këpucë apo çizme, çfarë më thon? Mundemi me vesh për me dalë në Alpe. Shih sa e ka këtë hallkën këtu. Kjo është ekstra më duket bletë apo jo? Kjo bletë ekstra si hallkë qeni. Ja kena pasur çfarë veçore dikur mos më hanger ujku. E tash këtu e kena shoku jam. Në vend kalashit. Matterhorni është prej bjeshkeve matë rezikshëm duket në alpinizm. Matterhorn është eine von den gefährlichsten Bergen auf der Welt, glaube ich, für den Alpinismus. Zählt dazu, ja. Ja. Einer von den gefährlichsten. Ja. Aufgrund, dass er so brüchig ist und wegen Steinschlag. Po thot, po është njana prej bjeshkeve matë rezikshëm në bot. Bjeshka Matterhorn, që është këtu në Zvicër. Po normal të janë përgatitjet, edhe ekipi në fund Nepalin akon në duart mira. Si ishte eksperienca në Nepal? Në Nepal, në basë në ka arë mundësia, e në akon me njerë malë purgja, për mes shëqnive për bashkë, të kene njoftu. Njerë malë purgja, që është kjo tash? Kjo është alpinisti më i fërgjë? A është alpinisti sukseshëm dhe respektuar në botën alpinizmin. Edhe u bëjnë njoftë me dokumentarin Netflix 14 Peaks. Ka thy rekord. Po, ka thy rekord. 14 bjeshka me lartësi ma shumë se 8.000. Po, e ka pa për 6 muaj. Për 6 muaj, 14 bjeshka me lartësi ma shumë se 8.000 metra. Ta shë, em në ka nims daj, i thujt, në daj për bike nepalezish batës, vlaj e mavë. Ta shë, në për thujnë e batë si nim. So, në në ka në atje me batë si nims, edhe me kifën e ti. A keni synim mja marë titullin... Ja ka marrë një femër, ndërkohë. Ja ka marrë një femër? Po. E ju, a keni nërmën mja marrë asaj femës? Jo, nësjena me thy rekorde, më shumë. Ju i bëni më shumë për hobi. Po. Mëre, gëndjana... Nuk kanë shabit që u bënë shumë, ka fillu më bënë shumë turizm. Absolutisht. Dhe këto në maje. Sa ka qenë maja më lartë që ke arritur, Sandra? Asë ishte hyrështi bergë si, vë du je pështege hesh, pësit? 880 meter. Po, ama dabla më kanë 6.000. Po, të hemë rabë cemë. 10 metra që në kanë bashkë. Maja ma në altë të dyjavë që kemi kanë. E tash, po, si funksionon kjo? Vesë që përfem 6.800 metra, më dohe maja ma lartë Shqipëni është Mali Korabi 2700, sa për tash të 2700 maja ma lartë Shqipëri, 4700 Europës në kanë 6.800. 6.800 metra. Për ata që se din, si funksionon kjo? Për shemë, besoj, oksigenat jenë altë nuk ka mjaft. Për sa ko mundet mu arrit, mundet me mërin maje, qëfar materiale një duhet, kush i transporton, si funksionon kjo? Sa të përbën e misionin e gjatë, më përkena më... Shkurt, realisht... Pika shkurt, asë. Aleot, disa njerëz në qovë se kjo është një hobi për njerëzit të thjesht. Qële pisë, bo fe më ro? Bo edhe, i hasë klikë kësë. Për një vëtës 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 Was braucht es? Wie lange hat man zum Beispiel, um jetzt den Berg besteigen in Nepal? Wie lange hat er gebraucht? Was ist das für ein Projekt? Wie viele Leute sind denn involviert? Wie funktioniert das, dass man so ein bisschen den Zuschauern erklären kann? Also man muss schon so 20, 21 Tage einberechnen. Okay. Also wir haben jetzt einen Monat frei genug für die ganze Tour. Ja, nie mehr kann man erklären, oder nicht so dort gerade Expeditionen ausgehen. Aber die Anreise und alles, und die Akklimatisation ist natürlich auch dann 1 bis 2 Wochen. Dann ist man im Basecamp ein paar Tage. Ja. Dann gehen wir dann langsam Camp 1, 2 und 3. Wenn du rugen, dann hat die dort dann akklimatisiert. Und dann die noch mal dort mal eine Coach gut. Aber die ist auch ein paar der Campi Boss. Ich kann in Gruppe. Also man kann hier Schettitje Skolora. Das ist immer die erste Campi Boss. Ich kann in Gruppe. Nun kann ich gerade etwas mit Technik, kapjesa teknike. A është e njëjta procedurë edhe ngjitja edhe ulja, do të thonë, në njëjtën mënyrë prapë se prapë uleni apo? Më çfarë zbritni poshtë për mëzin?
Ta vjen më vonë. Mirë, kishte kushton më zakonisht, ja vetë pjesa fort, ja do të më kthy. Po pra, do të thosh këtë ai fjala. Se gjithmonë un kur jam gjit malesh, se kishim vonë një mal aty. Kisha më ditën se okay, mrin apo tash kur tulem. Si është si procedurë pjesa ujë? Apo delni atje hani bukë kthejeni poshtë, çu shkon? Për 8 minuta e na kanë maje, edhe do të më kthy prapë poshtë. Prap çashtu. Për të njëjtën rrugë. Po, të njëjtën rrugë, po po. A më rrezik mund gjita mund më zbrit? Të dyja të ja kanë të dyja kanë rrezikët nesha. A ndryshon për firmarin tuaj, a ka një problem, domethënë. Na kena pas problem normal, halo, për shembull në kampi bazë dhe manal, halo pa dalë pe qadrës, vesh të i vesh këpucat, më shëfrim s'ka më, ndja më ullë me pushu, gjdo hapë më i zarshëm. A s'keni pas maska ose dishka? Jo, 5-7000 metra, kanë, do, kom, a një kena pas rezervë, për normal, në atë larsi, ka najer më pak oksigen. Për që ata të shkojnë të gradualisht, të aklimatizu, mu kryu rruzat dhe kuqe gjaku, që transportojnë gjakun, për me mujë trupi me përbol më shumë. Ishtë të zitë si Nepal, a është kjo në Nepal? Tësish, nej, kjo në Zvicër. Tësish i dhe Shvicë. Tësish më të rëhun. Jo, në fakt, mund ishë më pa të rëllim primarje, edhe na kemi pas dy rastë, ndër nëse në kanë ekspedicion, dy veqë rast vdekje që kanë vdekë prej lartësijës. Në ekspedicionin e ju? Po. Prej, a kanë pas ndeshja? Prej akidentit apo prej firmarës? Prej firmarës. Jo, diçka teknike nuk janë rëdzu gjatë në gjithjes. Kanë pas probleme me shëndetin apo? Me pas, nashi kanë pas diçka para se me artës nuk e kanë ditë, edhe aja ju ka shtu tani. Ti, personalisht, Genta, ke pas njerë problem me firmarin kur gjenë gjitë 7000 metra lartë? Jo, se ne kemi lanë ko vetës, edhe kemi mënu me shiju edhe me ngu trupin, dhe me thonë. Nëse ti ndihesh keq, si mund është më kthy poshtë. Po që është mund është më kthy, ti është më kthy edhe për 6 orë tira. Po që ajo është, në kempin bas, ti e kia të si fshati vogël, një javë dhe ditë, për që ata në gjithësh në alë, kthihesh pra poshtë. Po, për sa orë mund është më kthy? Më varë. Shpirti spret 3 orë. Larkë është. Nëse s'je mirë, rrezik është deri diku. Kthehesh të poshtë edhe. A ka një moment që ke gjetë vetë një situatë shumë të vështirë që ti e ke kështu si të memorizuar? Pas të kthy prej majës, kthimi të poshtë, normal je lodhë, dita është me gatë, kur që është me vëmaja, normal që është në tretë mëngjesit, janë në natën, të kthy bëtë terë, minë jasit bëtë terë shumë ftoftë, minë minus 20, minus 25, edhe kam pjesë vogël dhe me mbrit e kampi, po dhe të bëtë terë, edhe duhet më nuk më funksionojshin, më do kësë kejsë, sja më... Së mune shumë. Cishtë që ndodhi? Gjide, si këmë thangë, hej, këqërë, kontrolam gjithë sen që po bëjë, se sja me sigurët, a jam bashkë këtu. Po, si mund të ndimoj dikush nëse ngelesh aty? Jo, me ngele, ato... Supozojmë, ja, unë pi, u paralizova, aty edhe thua, së kume mo. Da, si së putu më këtë dhe që më paralizu. Jo, për momentin flasim, nga afullin, nga i fëtoti, për mundaj. Në s'kena shku veç hajt, ta i këta batu se në men ma hajt. A mundet që të në helikopterët i shka me të marrë me dasa? Nepal ka, mbarët për motit, normal, për janë. A mo, gëtimi madhë më i ti genta me marrë një... Së pru këtë film muet, sajtë. Edhe, ta shashtu, se di shushë gjermanisht, po të këndëm pak këndryshë, po gëtimi madhë është me rëziku jetën të andë me dalë në një vend. Po, po, une nuk e qujë, une nuk e qujë rëziku jetën, se une këmë bërë përgatitjet, edhe në momentin që jam këmë vendosë me shku, e këmë di që mundë. Po, më i ljo, që ki bërë përgatitjet, atë dy që kanë vdekë, i kanë bërë, po vdekë që në shkrit. A pe kuptën qysh? Po. Edhe ata i kanë bërë përgatitjet, shkrit, kanë dalë, po vdekë, fatkesisht. Sandra, hatë ma shumë femra, apo me shkuj në alpinizm? Këtë me manë atë frauë im alpinismus. Also ich würde sagen, es ist immer noch so ein bisschen Männer überwiegend, aber es bessert sich langsam. Dort hast du ja schon Meshkoi, aber auch Permisoet. Dass es ein bisschen gleichberechtigt ist, dass Frauen und Männer. Pobara Soet hast du gerade alle, gerade. Kaffee Lu, hast du ja Brehet in Prejussi. Aber in Kosovo Brehet, ich will ihm ja ein bisschen Sport, Kennst, Technologie. Aber schon mir ist es.
Expeditionsteam haben wir eigentlich recht viele Frauen gehabt. Mm-hmm. So ein guter Mix sozusagen. In Gruppen natürlich ja. Auch kann schon mehr Personen. Da muss man gewisse Femra, gewisse Meshkui. Im Fakt in Nepal geht registrieren, kusche ka bon zelen moje. Das Masi am Gesuikon kontaktu Billy Bierling, aja ist përmbon në ato arkivin. Edhe këmë thonë, a ka pas një shqiptarë tjetër që u kanë në të majën që jam kanon? Edhe më thonë, po, dy femra edhe one. Dhe më thonë, asë një moshkuj. Amo, e vetë një të shqiptarë? Jo, dy, Uta Ibrahimi, në, po, normal, dhe thonë, edhe dy kusht tjetër jam një. Okej, okay. Bravo, ka dhe shqiptarë tjera që janë... Po? A ki kontakt me tjera shqiptarë, alpinista? Ta është ndërkohë, po, në fillim, veç jam kumë këshu e dikon në rrjetët sociali në internet, që tu pëtu me shku, hajt, bashkan gjithë një grupë. E ta është si kom bo shoqin teme, edhe në Kosovë, edhe në Zvicër, edhe në Nepal. E, Genta, a gudhemi të komplimentu për veqen të ndër që nga ke arë, sotë emision, se hera parë që puna bjen një femër e veshur, kash me strosh, kash mos me njërth, kash fort. He? Faleminderit. Bravo, kompliment, sincerisht, për thjeshtësin të ndër, dhe e për kompliment, bravo. Që ato në ashtë gjithë të herë folin shqip, rrath meje, së po duk në kështë si shqiptarë. Ama folin shqip të se din që i shqiptarë. Jo, shumë duat momentin se gjithë të herë jap këthej shqip, i përshëndesa, hej, okay. Shumë bani kështë. Okay. Atë momentin kur të ato shojnë se po folin shqip, shumë duk. Interesant, pra, je shumë shqiptarë ti, nga shumë shqiptarë je si karakter. Do më flasim që je shqiptarë 100%, po... Unë jam rrënë në Kosovë, do me thonë. E pra, nuk më ndoshti me thonë që jo, ta shi po... Jo, më qëfarë. E pra, a mo të këveshja je integruar? Se ne kena e qëfë mi hek, jo mu veshka shumë. Si natyre shqiptarve. Kanë ndryshu i shala pak. Kanë ndryshu. A mo, gjithës si. E si ishtë në co vichtik. Nuk ka shumë rëndësi që e mi të pojë momentalisht. A mo, jo. A ishtë në co vichtik. Slepin i hlajtik. E, Sandra, E kjo përzetëse, virë albanishe community, other, community. Community. Other, ja, bravo. Au, net nur albanishe, au balkanishe, au, ne, balkanishe. Virë volën vek dize, so, virë volën pizzali so, pizzali lësh. Ja, ja, ka. Und ishte mal, was heute ich schaue in eine albanische Frau, mit dieser Garderobe. Sehr interessant und eine große... Oh, ehrlich? Ja. Ich finde es interessant, weil sonst er sagt, ist Kultur eher freizügig. Vor allem im Balkan, vor allem... So ist es wirklich. Bei öffentlichen Orten. Was ist es meint, ja. Por, bas tamam richtig zu kurti, jo. A kete jeder Schöschri Schiptare, Sandra, apo vetem... Hast du noch andere albanische Freundinnen oder Freunde? Ah, ja, ich habe noch andere Freunde, so... Der Region, auf jeden mit Fall. Mit ja, kenne auch viele, ja. Po thot ja. Poi, nie disa. Ja. Doch, das schon. Nga Cian Shqiptar. Aber sie ist wahrscheinlich die Einzige, die mit dir wirklich... Um Kuba, ist, ja. Oder die vom Kuberg steigen, vermutlich. Kurskan die Kuba muhe, sie kann an Matterhorn und Hepata Brokamen, kann mal verlauen, man weht dir. Man kann schon die Foto mit Schipone. Das ist Kusia muhe, da man schon in den Mai ist, die Foto mit Schipone. Ah, okay. Das ist eine albanische Fahne. Mit dem Bruder das Foto geschickt. Ah, super. Ja. Çfarë mendon për shqiptarët, Sandra? Çfarë njerëzish jemi? Jemi njerëz mira, njerëz. Was ist so deine Meinung oder was denkst du über Albaner? Ein paar Burrasch. Ha, das ist du. Also sympathisches Volk. Ich habe bis jetzt mit niemandem irgendwie, soll ich sagen, Krach gehabt oder so. Und wie jetzt vor allem mit den Gentianern, wir haben es super zusammen. Wir ergänzen uns gut. Wir sind vor allem aber in den Bergen sind wir wie Eis und ich genieße es mega mit ihr und darum ich kann jetzt nicht irgendetwas schlecht sagen. Sie hat gute Erfahrungen. Was hat schon Popelsympathie? Kurz passen da nie Probleme, die ich ga mit ne Schiptar, aber wird dem fjalt mira ka voll für Schiptar und für Jessie. Was hat der Kamarsi Schambel gent janen? Kuba da mami. Kuba da mami, aber ich so die mami na bon mut da. A ke hobet tira Sandra për veç hobit alpinizmit? Hast du noch andere Hobbys oder irgendeine Leidenschaft, sonst abgesehen vom Alpinismus? Ja, ich mache noch Yoga. Also ich habe einen Yoga-Teacher gemacht in Costa Rica. Hast du vor, müssen, vor zwei Jahren? Yoga. Okay. Ja, ich habe auch ein Diplom in Costa Rica. Ah, du wieder?
Und ja, sonst einfach allgemein viel, alles so ein bisschen, was Mountaineering anbelangt, hat das Jahr frisch mit Skitouren angefangen. Von Skiatet, oder? Probiert mit dieser Aktivität ein Biesk, also ein Meilen. Also ich fahre seit Kind Ski und Snowboarden, das sicher regelmässig im Winter. Wir haben Ski oder Snowboard, Demon. Und einfach allgemein sehr aktiver Mensch. Also bei mir muss immer etwas gehen, immer so ein bisschen Action und ich muss immer wieder das nächste Abenteuer wieder planen. Ich kann schon Aventuren, da hast schon mehr aktiv. Ich kann das hier mit bei Expeditionen entrüsten. Super, tipptopp. Gentiana, jeder Passion, jeder Hobby, privat Alpinismi, zu dir, para 8 Jahre. Ich will immer mit diesem Hobby preparen, mit dem ich mache. Sieht aber so anders aus. Schon aktiv, das ist. Kommst du schon, gerade musst du noch nie gestartet sein? Das ist ein Detail, ich komme nicht. Cili është suksesi më i madh që keni arritur në jetë? Sandra. Was ist der grösste persönliche Erfolg, den du je erreicht hast bis jetzt in deinem Leben? Der grösste ist wahrscheinlich schon die Besteigung vom Mount Ablan in Nepal. Und, aber ich habe natürlich viele Erfolge schon gehabt in meinem Leben. Es ist nur schwierig jetzt zu sagen. Aber das war schon einmalig, gewesen, dort oben zu stehen, auf dieser Höhe. Ich habe Arriti Evachantu kann ein GTA Bieschkes Amadabla in Nepal. Ich habe mir sicher jeden Tag Success, dass ich Arriti habe, dass ich nicht mehr das in Detail. Gentiana? Das ist gerade nicht. Nicht, oder? Nicht. Nicht. Okay. Aju, për këto projekte që bëni, pra, që u thoni ka shumë, aju sponsorizon dikush apo prej vetës të uj, pra, gjitha shpenzimet i bëni ju? A ka shpenzime? Ka shpenzime shumë. A i bëni prej vetës apo keni një sponsor? Disa prej vetës, disa për sponsor, për shumë për këtë pajiset, dy vitet e kaluna janë kanë për mamut, sponsorune. Vesh pajisjet? Po, në pajisët janë, që qaj është 1.000 frank? Që ki këpus 1.000 frank? O, ti ne ke morë mo! O, ti sa se ke po mo! Së ka që të usik shtu të një mësajt. 1.000 frank që këpus? A, dhe ma ato halë ma shtrejnë. Dhe s'majnë, Sandra. Ma ato hejka halë ma shtrejnë. Jo, e këferlëk, optung. Po thot këshyre se po e... Po vro, është. Po thika janë ato, bro. Duhet në konë 10 cm madhe me mrejt e koci, unë kjo. Selektulli! Jo, në fakt, për shemë, vaj... Schlafsack, ich mir sagen, Kuflen, da war ich bei mir nicht mehr frank. So geht bei Isse, dort man kann leta, normal ist schon ftaus. Ato, ju mer me vete, apo si? Me mer me vete, po. Wow. I can contact to you, që të firma ose brand, për mi ju sponsoru këto produkte, apo ato? Qishka... Ju kontaktojnë juve, apo ju kontaktojnë juve? Pedi, po, në aspedi qishka linë kooperacionin fillim, në hëndësi, ojës, ja, Nike, Ju i keni kontakt? Keni lup sponsor? Ma mështë lëngërin kontakt. Po Sandra kan me herët, i ka një ofka. O Sandra, në qofë se i vendosim më vagë, vesh kjo këpuc, kjo po ka një 4 kilo më duke da. 4 kilo ishte sepe, ja. Aber, sa peshojnë krejt pesh atë alpinizmit me në vagë? A mu një qëni, a jo në randë? Se kemi përvu. Vi shperë alles fikë. Aber i shperë dhe në shumë randë. E këtë vragë, me në të një këvogë, aber se që alles rechtsgewicht und darum möglichst wenig im Rucksack, nur das Nötigste halt. Ja. Sagt nuk e din, amo ka shumë pesh, kret materialet kanë shumë pesh. A kime ndu në herë të dyja, ma pyta dhe Sandrën, dhe më thanë, kime ndu në i moment që, okej, nuk du me vazhdu këtë hobi. Deri këtu ka marrë, dhe ma nuk besoj që du me vazhdu ma në i shputje. Për moment, jo, se na vesh kemi bo planifikime dhe për këtë vetë, normal. Kena pas rostet që kena ndëpreni, një maj, një gjitje, se në për të dyja dhe në konë, okej, motë jo që shtu, nuk pëndihemi mirë, okej, nuk e kena paqarë me shku, a kështu si hobi, jo. Kështu jo, që mos me vazhdu ma si hobi, jo. Në ashtë një moment. Ja, për nur a i berg, a për një të skanë se hobi ufke. Da, jo. Was sagt eigentlich euch hier Familien und Freunde? Es ist ja schon doch gefährlich. Ihr habt gesagt, das passiert auch eben, dass Leute dort oben sterben. Das ist ein Risiko, das man in Kauf nimmt, wenn man das macht. Man kann sich einfach gut vorbereiten. Aber was sagt, was sagt euch das Umfeld? Ich denke nicht, dass die mega Freude haben. Die Fieber ist voll mit. Ich fahre ja gerne, ich komme heute in die Familie, aber kein Freak, ich habe euch. Vor allem meine Familie unterstützt mich und ist immer voll hinter mir.
Aber wir haben da mal schon, wir haben mal schon gesprochen, was so ein bisschen Gefahren und alles sind. Und wir sind uns das schon bewusst, das ist klar. Familie, ich bekomme schon po thot, po shpesher bojnë muhabet ose i bisedojnë këto rastet ose rreziqet që mujnë me ndodhat kjene ajt. Mein Vater ist selber ein Bergsteiger, er ist viel in den Bergen, er weiss, was wir machen. Und darum habe ich das Gefühl, er versteht uns, dass wir so das Flair haben und so angefressen sind. Baba, sei vetasht Alpinist, dhe për këtë arsye i kupton pasionin e saj. Bukur. Und es ist ein Tag, als ein Enjoy, es ist ein Tag, Frieden. Und man nur noch ein Freund, mich informu, sa ma detajesh, kësë e din, qyshte, ku kam e shku. Ta shte isha në Kosovë, dhe isha me bo një jetë që në Shqipëri. Dhe këshyre në rritë sociale, Albania, Alpine Adventure, Venet Lir, autobusit Tiron. Dhe, do me thonë, nuk e një shakërkan. Ditën tjetër, shku me dy makina, Maja Vajushës, tepër fenomenal, për mu hera parë në Shqipëri, bjeshkët e nemuna, o po shenë shumë patozi. Tu këthy, me dy makina, o nalëm të një pomë për benzinit, edhe po thotë, kur dollum jashtë, kita për ma banë, hej, genta, fola me momin. Edhe unë, kisha dhe në spëmarë veshë, dishka gjuma, okej, okay, ndërkoha musha telefonin, për thiri momin, hej, jam mirë, tha, ama, tha një, këm folë me giden. Dhe ma banë, kishku atë e ka gjithë numërin, për frikës, s'jam lajmru, e ka thëmarë giden telefon, e ta shë banë e menë në palë, kër jam konë. Imagino qëfar stresi e që në datë, në fakt. Normal, është zakonisht në këto kampinge që banë me grupe, që kam parë në filma. Nolli nga herë do lloj situata është të frikshme, të situata që t'japin pak ndjesi jo të mira. Ju ka ndodhur në herë në grup kështu në energji negative, rrotull në përmale, aty vetëm, ka fsha në gjokë, kështu që mundet me ju friksu. Shumë fat. Jo, e? Na pas shumë shoqëni të mirë. Jo, po shoqëri, jo po shoqëri, po... Energji, mes shoqërisë, situata që mund t'ju ndodhin diçka keqe, ose kafsh në malë aty në bjeshku, jo, që që nalë to s'ka më kur të s'ka që nalë. Sandra, du bish jetës, ish ajnë e maje, si ben tuzik meter, alëzo. Und jetzt du laufst, nein, nicht laufst, aber mit dieser Knopf, wie heißt das? Mit einer Seile. Das Center. Jetzt du bist ein Tusik Pomri. Es fehlt noch 1000 Meter bis zur Spitze. 6000 bis jetzt. Aber du bist sehr müde und noch ein paar Monate morgen. Du kannst nicht weiter, du bist bis 6000 Meter und du hast noch 1000 vor dir. Und du bist wirklich müde. Was machst du? Chaban, passai. Ausruhe, kurz. Break, etwas essen. Wichtig, wir hatten Snickers immer dabei, Coca-Cola oder irgendwie ein Dextro Energy oder Glycoramid-Zeltchen, um kurz Energie zu bekommen. Kann Schachera mit Vete, Schokolade, Coca-Cola. Ah, schon mal vier, Snickers oder Coca-Cola. Bukur. Tani, une... Reklama ma e mi. Reklama ma e mi e për sponsor, ta zhët me i marrë, pra Coca-Cola në qovë se si ju sponsorizën, nuk i ka punë të mirë. Asë i moment hem mirë sho, me mos ka, so, se në hendis gësajt, mis lehet në beshte, irgendwie Snacks vore, innehajt i dhe tashë, dos efech kosh kurz këli essa und energina. Duhet nai ushqim, po thot, edhe ju kan than, ju kan rekomendu me pas dishka në gjep. Shumë afer. A su gjërët ma shumë këto pijet me shëqera, po ujë? Cukër halti ki këtë rrën, fatër. Normal kur si pina, po atë përimet gjithë e kanë pas një Coca-Cola të vogën me vetë. Në jetës ti snacks. Në jetës ti snacks. Në shpër zënë Snickers atër e so. Ishtë të snitë mega hertë në afer. Kamë rësë asë. A mundet po hangër kjo se bojët akëll e fort siguri. Të shepa këfardin, ja. Të konë shnashtë të shpia mundet e vanë me mori god ven. Me lëshu i Netflix, me këshuri film, kjo hypë me. Na, film e bojëna. E kum lidzu edhe në biografi, këntë janë. Po, er ist pickel her gsi und das Cola ist eingefroren gsi. Ah, oh, der Coca-Cola hungry. Und dann, also, was machst du denn? Wie tust du das wieder? Also, lark kuft. Okay, kur je müde, bonet zgjidhin. Po kur je krank, edhe ke shvingel, edhe s'mun ma. Qa ban? Ja, wenn der trümlig ist, oder sonst irgendwie, ist der einfach nicht gut geht, was machst du in dem Fall? Also, wir sind dann sowieso im dritten Camp, haben wir eine Nacht verbringen. Und dort kannst du dich wirklich ein bisschen zurückziehen und ausruhen. Und versuche schon ein bisschen zu schlafen. Und schlafen kann aber? Am Seil schlafen. Wo schlafen? Du bist immer noch im dritten Camp. Ah, im dritten Camp, was ist das? Kann campen, dann drüben. Lass sie, du musst campen. Nein, drei.
Okay. Das dritte Camp war auf 6400 Meter. Mhm. Okay. Ah, po, mir egal, sind das mir egal, dass ich nicht komme in den Camp. Aber a ka sigurim për këtë lloj sporti, sigurim dietës, pra, më shku më siguru dikun ose më bëni forsikerun nëse ndodhi diçka më ardhmë të marr dikush, më të marr shteti, më të marr spitali, më të marr diçka, nëse ndodhi diçka, atë. Gibt's da irgendwie ein also irgendein irgendjemand, der dich abholen kann, irgendein Helikopter oder jemand, der dich wegtransportieren würde, wenn es nicht gut geht? Gibt es irgendeine Sicherheit? Ja, es hat schon Teams vor Ort und also es wird geschaut. Und eine Apotheke und alles da. Und also wir selber haben ja eine eigene Apotheke mitgenommen mit den wichtigsten Medis. Und jetzt in Nepal, dort ist es so, dass die Helikopter gekommen wären. Ich geholt etwas. Ich glaube, irgendwie 6000 Höhenmeter. Okay, dann just mit Metralliard sein, wenn man mal Helikopter hat, kann erst nicht mehr natürlich. Das ist Leon Moti, normal. Ah, okay. Das ist Leon Moti. Moti, ja, man kann Leon Moti, dann ist Sandra, Papa. Ja. Oder? Und bei den Camps. Sorry. Ja. Es ist schon mal ein Sicht, mit Gentiana, mit Xilu njerëzit, që nuk duhet me marrë këto rrug. Ata që kanë probleme me frimalljen, Asme, më shkrit, se ka mos ka nëj njëri që ka qef medal, edhe jetë atje, se kur atë atje që kanë ngin. Dhe të shkojnë që përkerë për cele, vëndë vilsh. E vërtet, të ta që nga do bo përgatitje edhe tjera me një bashkëpunim, me një, që me thonë, preventive medicinë. Të nga mikëshy edhe na që kena analiza, që kena funksionin, më shkrive, që thë. Okej, a pra të bënë një kontrolë të njerë? Okej, super. Ku është destinacioni i rallës tashi së shpeti? Vo gatë së nëkështë, Sanejtës? Vas është ti nëkështë ekspedicion? Moment! Se kanë ardhë disa shikus tjetën apo akif, shumë adhere spotin e Gentës e Sandrës të shofim atë spotet në malin, se shumë interesant e janë. Edhe ta marim përgjigjen se ku do jetë destinacioni i rallës. E pa më dhe për herë të dytë, videon e Gentës dhe të Sandrës, edhe të ashtë jonë këtu 1.000 franga e kam të sigur, da. Në qofë se dojnë me odhonë, dhëtë me ndërgu destinacionin e rallës të të sigur. Si shkite të shukën e tëre. Mëse ke fësës në ekstë të në këtë. O, me përën. Nëse s'kallëzënit sakte nëse ku, nuk java putën të adini. 1.000 franga, shkoj i ha me betimin, që atje, o tequila, va, va, of. Also ja, wir sind die nächste Reise am Planen, das ist ja so. Wo? Wo, Sandra, wo? Das ist Geheimnis. Sekret. Nein, es geht wahrscheinlich so richtig Peru. Mhm. Sind wir einen Berg am Anschauen, schon seit Wochen, wo uns einfach mega fasziniert. Und wir können irgendwie ja, nicht mehr anders. Mhm. Und wir glauben, jetzt wird ich dort langsam dort hin. Mhm. Ich habe gesagt, du hast geschürt, dass ich bin in der Stadt in Peru. Edhe pjo përqenë shumë, edhe bon maki vendosin me shku. Ndoke të dyat kena vendos, pa lo kështu si se kena shprej. A i mungë një shocit kur vënu i medit të tana, për shemull? Nëse një dashru me fjalla, apo të feju ma, apo këtë ju, a ju më pështet, shocit e jo? Ich verstehe ihn auch nicht. Das ist eigentlich so das Matterhorn von Peru, sagt man. Matterhorn in Peru, das ist nicht die erste Schummifarm, schon steht. Ich muss mich auch mit Diplomatie. Alba Mayo. Ich bin mir froh. Diplomatische Antwort. Okay, diplomatische Antwort. Sandra, gehst du noch in Kosovo? Bist du schon mal in Kosovo gewesen? Ich bin noch nie in Kosovo gewesen, nein. Aber jetzt, der Sommer, eine Einladung im Kosovo. Hast du eftu në Kosovë në përnë këtë verë, po thotë, po dhe rritë ashtë të Kanada. Oke, në Shqipëri? Ja, me një ganzë familjë që i këtë vërë të në Hochzig. Këtë familjë eftu? Leshe. Leshe, në Albania? Ja, ja. Ah, oke, super. Hej, ishtë sërë gëtë. Vërshë më fale? Ja, vërklik. Ishtë shvirë. In Albania ishtë sërë gëtë, au in Kosovë. Die albanische Bergwelt, also es hat ja auch... Ich glaube, im Balkan selber auch relativ bekannt, kommt immer mehr und mehr auf. Kennt man das so ein bisschen unter den Alpinisten? Ist das, kommt ja, das doch, auf? Doch schon. Vor allem eben Gentiana hat mir schon mega viel erzählt. Mhm. Und es wäre eben der Plan, dass wir es dann gerade so verbinden und ein paar Tage anhängen und so ein bisschen Bergwelt kennenlernen. Ja, wo man ja nicht sehr zu. Filoreta, ihr Gatti? Filoloja, Filoreta! Okej, okay, kam disa pyetje për jush. Okay. Unë do t'i tham shqip e marrosh ti përkthen gjermanisht për shoqen. Gibt es ein game mit ein paar Fragen, wo sie immer entweder oder Fragen stellt und ihr müsst dann euch für eins davon entscheiden.
Okay, willst du es mal praktisch spontan? Ja, ich tue dann jeweils übersetzen, bevor, also nachdem ich es gesagt habe. Pyetje për të dyja tani ose jo? Dyja, do të them pyetja është për të dyja e tani e përgjigjni sipas. Do të preferoni të hani gjithçka që dëshironi dhe të keni një trup të mrekullueshëm apo të blini gjithçka që dëshironi dhe të mos mbetni pa para? Was hättet ihr lieber? Lieber alles können essen, was man will, ohne dass man zunimmt, oder alles können kaufen, ohne dass einem das Geld ausgeht? Ganz klar, das Erste. Das Erste? Ja, aber das ist der Fall, oder? Das ist eigentlich bei uns der Fall. Aber so der Paar, ja. Dann okay. Muss man hängen. Also ihr hättet lieber... Nein, das hat auch keiner. Aha. Das hat auch keiner. Das hat auch keiner. Das sind die Leute, das sind Paare. Ja, Paare. Po me hangër dhe me thonë me pas trupin që. Okay. Do të preferoni të kishi dy her binjak apo katër njak? Hatte të lieber zweimal Zwilling oder einisch Vierling? Zweimal Zwilling. Dy her binjak. Wieso? Einmal und fertig? Das ist so als Reaktion. Zweimal. Oh. Do të preferoni të jeni gjithmonë vonë apo të mbrini gjithmonë një orë më herët? Herët e lieber immer të spät oder jedes Mal ein Stund zu früh? Ein Stund zu früh, ja. Es kommt besser an. Ma mir një orë herët. Do të preferoni të mos benit më kur dush apo të mos t'ilani më dhëmbët? A më në shumë një herë më dhëmbët? Mos më bo më kur dush ose mos më dhëmbët? Aha, vërët e... Gerne nie mehr duschen von jetzt an oder nie mehr zusammenputzen von jetzt an? Nie mehr duschen. Nicht bald gehen auch nicht, ja, Paula. Am Sonntag in Allah bist du nicht. Drei Jahre, Paula, nicht bald. Am Sonntag in Allah bist du nicht. Das kennen wir, gell? Aber zusammen jeden Tag putzen. Ah, interessant, ey. Schon interessant. Willst du lieber nie mehr duschen oder nie mehr zusammenputzen? Do të preferoni të ishit fizikisht të sikletshëm apo socialisht të sikletshme rreth njerëzve? Are të lieber physisch oder körperlich unbeholfen oder in soziale Situation, also mit anderen Leuten? Körperlich. Also eher lieber tollpatschig als tollpatschig mit anderen Leuten? Ja, ich glaube es. Ich kann es gar nicht beantworten, das ist eine komische Frage. Ja, finde ich auch. Next. Next. Do të preferoni të qëndroni të mbërthyr në një ortek apo të pezulluar në ajër? Wäre dir lieber in einer Lawine gefangen, also quasi unter der, also im Schnee, oder am Schweben und ihr könnt nicht zurück auf die Erde? Am Schweben. Also, beides noch nie erlebt. Zum Glück nicht. Der hat sich kapriert, der Spruch. Schweben, glaube ich, ja. Schweben. Oh. Machen wir ein Eier. Okay. Ein bisschen abnehmer. Preferani të shkoni në plazh në një dit me diell, po uji është i ftoft, apo në një dit me shi, po uji është i ngrot? Wäre dir lieber an einem sonnigen, warmen Tag am Strand, aber das Wasser ist eiskalt, oder es ist mega kalt an einem Ort, aber das Wasser ist mega warm? Ich glaube, das Erste. Ganz klar für mich auch. Ein paar. Es ist so, ja, also ich in Kapstadt eigentlich. Ja. Sipok, ja, Sandra, kann keine Lust umkommen in Kapstadt, Cape Town. Nein, du hast Ui verdaft, wo Motin sieht. Motin sieht, okay. Stimmt. Do të preferoni të ishit ende një fëmije 15 vjeç, apo një i rritur 55 vjeç? Wäre dir lieber ab sofort wieder 15 oder 55? 15. 15. Oder... Das ist klar. Oder? Sandra? Ich habe es gerade überlegt, wenn ich dann mit 55 bin. Kann man raus, sonst kann man Kornkio Korea hiervon. Was hat passiert? Do të preferoni të vdesnit pas 20 vitesh, apo të zhdukeshit pikërisht tani dhe të rishfaqeshit pas 20 vitesh? Okay, das ist ein härter. Wäre dir lieber, würde dir lieber wissen, dass er nach 20 Jahren quasi sterbt, oder quasi ab jetzt verschwinden für die nächsten 20 Jahre und ab dann das Leben weiterführen, als wäre nichts. Ich glaube, das Erste. Was? Ich weiss, in 20 Jahren ist fertig. Medizin, man muss nicht weiter. Dann kann man es noch voll ausschöpfen und genießen. Dann muss man. Man muss überhaupt keinen Kontakt. Nein. Man kann nicht. Man muss nicht weiter. Bitte ja. Gute Frage. Du preferierst, dass du jetzt nicht in Bieschk. Apo të jetani në qytet?
Würdet ihr lieber in den Bergen wohnen oder in der Stadt? In den Bergen. Und wie ist es? Geht, Jana? Ganz klar. Sonst werden wir nicht mehr. Wir haben uns gerade ein Nest. Nest. Das haben wir nicht mehr so ruhig. Schon. Kennt Jana? Come mit so einer Biografie in Tana, c'è anche ciò. C'è chi passa nei Rast. Tre sicchim cu chi hub dorsen. Ah! Amun ich meine Tragupa, pse asch, da c'è. Tu darsch mir bau Foto. Du darsch mir bau Foto. Foto. Ich habe meine Hände verloren. Bei mir. In meinem Paar, ich habe mal Dublin diskutiert, per mo akklimatisiert, haben wir heute, was ich bei jener Gruppe, weil man nicht mehr tiert, just me, mehr Ja, das ist gut mit du Gida im Moro, aber das ist nicht du Amato. Er war tot und geht. Normal kommt aus die Dose, Panjana, Saumatros, Mro. Tra, in Gili Pani Dose. Was sei? Un Ridora. Jo, jo, Gida, Patnja. Patnja Reserve. Es sei grad minus, Jan Konat, Jan Alt. Das ist in der Kote, du kriegst ein Foto, der Govak ist ein Post, ein Screenshot, Moti, na du dich in der Konat, ja, schuhe ke minus Tatmait, von dir zu ke minus 33. Minus 33 Grad. Mit Hubdorsen muss man das tun. Normal, tippe spät. Hubdoren. Hubdoren, sonderbar. Komm, du kannst doch Hubdoren. Hubdoren. Was sagt Koe, was nicht nie Ohre? Sandra, kannst du nicht Hub? Komm. Se? Was deine Story vom Zeche so stofft. Mit Mungri. Gisch die Kommas. Ich habe die Kutze gesagt, ja. Hast du die Schuhe verloren? Hast du die Schuhe verloren, oder was? Nein, das war mit dem Schuh. Mit dem Schuh? Ja. Wirklich? So interessant. Dann habe ich mir nicht gekommen, wenn wir gut sind. Das heisst, obwohl ihr voll eingepackt seid, voll alle Equipment. Ja, das Problem ist, wenn du eins kalt hast, kannst du dich fast nicht mehr aufwärmen. Sehr schwierig in dieser Höhe. Und man muss halt immer bewegen. Und bei mir ist halt der Fall, dass ich dann so unterkühlte Füße bekommen habe. Dann überlegst du zweimal, gehst du jetzt zurück ins Camp oder machst du einfach weiter. Gurki schumpft oft, aber das schumpft dir nicht lernt sie, abet man sieht rup in sie. Du musst gurkan verloren oft oft kommt. Also in dem Moment nur gurkan sie gurt, aber gseht ein Kampf, aber po was dann? Po kurz kaufen, mir schuat ja ibi. Po tisch so da, kuscheli ma boin, mam dann paar nuk skaja ne. Skaja to bante. E kui ne kto ne zilen mai e kui ne zvider abo ja. Kto jena Nepal kampi ne, du man alt jan. Edhe dy manelt janë, e? Kjo është në lartësi 5.000, 1.000 metra, pra përsisht. E këtu jeni... Këtu jeni alo shumë këto... Shumë mirë. Jeni mirë, po, po, po. Ako ma të më thonë ka pas lartë më lartë. Po. Alja me dorës. Amo këtu ndërkon nuk... A për shë jetë. Shumë interesant, bro. Unë e maj me njerë, kur kemi dalë me Kenedin, për... Se dita shë a gudzej me thonë, apo s'gudzej me thonë, por kur ishte pavarësia Kosovës, vendosëm me Kenet Frogen me shku në malet e Alpit e Glarusit me helikopter, me vendos flamurin e Kosovës, të Zvicrës, Shqipërisë, të Amerikës në Alpe Lartë. Po. Edhe më duket kanë qenë 5000 metër lartësi. Kemi shkuat me helikopter, kur një jetën time më shumë s'kam pas frikë, a dit një 5 kile i kom humë, dhe më thonë. Arët flugangst, höhenangst, das wird wirklich jede Woche thematisiert, okay. Edhe, Schwierigkeiten damit. Edhe është video në YouTube, realisht, edhe kemi dalë atje një 3 herë, atë më thosht e piloti zviceran, po me kryu shqiptari, nuk guxon të në fakt. Aha. E jashtë lishme, se dija guxon, 3 herë ka guxu, për me ndalë në borë, fjala ti janë mbi 30 metrë borë, që janë ashtu, edhe nuk e mbanë të bora helikopterin, edhe kënë më ndru vendin e dytë, nuk e mbanë të bora, kemi në shku në vendin e tretë, për fatë mire ka majtë bora helikopterin, kemi zbrit ne, e kemi videon, i kemi ngullë flamurat. E qesim videon në ekran, të është në kif, në seki. Kif, ta ha zarmë në kif, të dua, që të kohë, që njëzit të një të rajtë, Allah, se ku më kanë thonë për historinë e dojës, se mi dha 4.000 franga. Vërtë të jo, ma qëtë pjesën ku kemi ngullë flamurat me helikopter të lutën, edhe bro, të ngullën flamurat, të hypen me helikopter, i thashe pilotit, thashe vlo, kam shumë angë, kam të të mos flutura shumë lartë, adi, sa ma poshtë, kure pa në taj që une kam angë nga fluturimi dhe nga lartësia, o zot në rujë, kishtë ajo kodra bro këshu, ajo dysheza, edhe ishtë kjo kodra madha këshu, po këtu mrapa ishtë humnerë, ven helikopteri këshu, edhe kur
e kalon të majën, ta humbën era el shon të helikopterin sikur ra. E ke parasysh jetë shon. O zot, o zot. A më bash ty ta kam. Merr më të mall në jetën time s'kam pasur atë ditë. Special story. Megjithatë, ka qenë një eksperiencë që inshallah nuk kthehet më. Me varet aufnahme zeigen, er hat von der Geschichte erzählt, sie sind eine Helikoptertour haben sie gemacht, beziehungsweise einfach sind irgendwo in die Berge, er hat gesagt, fast auf 5000 Meter Höhe, irgendwo in den Schweizer Alpen. Und es war zum Unabhängigkeitstag von Kosovo. Oh, sie hatten eine kosovarische Fahne dabei, eine albanische und eine Schweizer Fahne. Und haben sie gefunden, komm, wir machen etwas anderes. Sind sie in die Berge hochgeflogen und haben dann mit dem Helikopter irgendwo sind sie gelandet, im Schnee. Er hat gesagt, der Helikopter ist immer eingesunken, es war mega schwierig gewesen, und sie hatten voll die Abenteuer. Oh. Er hat Flugangst, oder? hat nicht geholfen. Und als der Pilot herausgefunden hat, dass er Flugangst hat, ist er dann extra wirklich Manöver fliegen und irgendwie hat so das, wird der Helikopter abstürzen. Wir sehen uns Video noch. Erste und letzte Mal, Sandra. Ja, das erste und letzte Mal. Sandra, wir sind eine Fernsehshow in der Schweiz, albanische Fernsehshow, aber auch deutsche Fernsehshow, wegen wir sind zusammen. Er ist für deutschsprachig, für albanische Sprache. Und wir haben Millionen Zuschauer in der ganzen Welt. Glaub mir. Und jetzt, diese Kamera ist extra für dich. Gibt es eine Botschaft, oder? Eine Botschaft, ja. Ja. Irgendeine Message, die die Leute möchten. Also, der Message, das hat du. Lebt euch in Träumen, setzt alles um, was ihr wollt, wartet nicht. Weil, wer weiß, vielleicht ist es morgen spät. Realizoni andra te juj, mos pritni per mi realizu, sama spät, se kur nuk i diet jetës, nuk diet ta, keni me pas ko. Bravo. Gentiana? Aber mir piace sto in jot Sandra, se mos keni frik sfiden. Edhe vesh me provu edhe nëse nuk kalon diçka mirë, prap mos më çstohet. Mos më hek dorë asnjëherë. Unë ju falenderoj shumë nga zemra që ishit pjesë e Fullship Show. Faleminderit. Danke vielmals von Herzen, dass ihr Teil von unserer Sendung seid. Danke, dass ihr die Experience du und meine Eva mir schickt sie dann. Danke, dass ihr eure Erfahrungen mit uns teilt habt. Ja, danke, dass ihr mir genau 1000 Franken gesagt. Danke für die 1000 Franken, die ihr von dir bekommen. Me duar të rëgjitje dhe me big up i për cilim edhe Sandrën edhe Gentianën nga Fullship Show. Danke!